Vamos a ver, wey. Kuje Shaban Lojqi, bur malësie. Lipe për qil e gjeje për tuk. Po si je? Paj, jezit e mirë i gjonë gjithë ku. Një është të dole këtë anë. Të në gjatë jetë. Një është të erdhe. Të në gjatë jetë. Të në gjatë jetë. Që ke ollë. Si je? Të në gjatë jetë. Si je, e burë fort. Të në gjatë jetë. Hinderu, si je? Të në gjatë jetë. Si mu e? Si mu e, e burë fort. Qe Shaban? Kom të ljumëshin. Mi po dy herë në utakumën që të vend. Po që sa vukur. Do në gjo ma hjeshi, sot është dita e muzeut. Po kjo është veni ku duhet të... Po edhe mbeso si me të mbush zemra, po edhe diqka të brengos, mos me pas rrymë elektrike, mos me pas sirtar, nuk ka rrymë elektrike, gjithaj sen mrena, mos kof dopsi edhe jo na kof shaj poshtër. Ai kur po mjak Putin edhe shtjefën i vez ai ta diet malsi rrymen. Mik mik. Se mos më na kutë. Po është e vërtet. Un ju përgëzoj e ju përshëndes në këtë ditë muzeut si një jem musafir të miku të vllau ynë Besnik Lojqi. Me që si burrave i kishin bën ballë dhe cubave cetinc. Me siguri. Besoj. Edhe nuk do kishit dashur më shumë. Pak më vonë syrin foni pe marfionin un pa Palive se më shab lak palive. Zotni. Na Balmiri ka të vërsh Shaban Lojqit për New Yorku. Ko s'ka rrime, kë tha të shtjefën i vezaj. Që e më një 500 dolarë të shërë rrime këtë që shtjefën i vezaj të atje. A ndëgjuat ju atje? Me siguri ka ndëgjuat. U bo ndërimet mija, po thëmë, për vlaun tonë, Besnikun, që e bërë një pasurit, po... Po parë. Po parë është e vërtet. E ky muze, e ky amfiteatër, domethënë nuk do të më nai nai. Sot më gëzoi rasti sipas kanë qenë fëmijët e shkollës Rugovs, i pas kanë vizituar. Ju përshëndes.